ka qenë një banor aty që t'ka zhgënjur, për cilin mund kesh pasur një konsideratë mirë edhe edhe të ka dalë ndryshe, se tani ju keni fjetur bashkë, keni ngrënë bashkë, keni jetuar bashkë në një shtëpi gjithë ato kohë. Po, që më ka zhgënjur është pikërisht Egla. Më ka zhgënjur sepse unë ditët e para që e kam parë, thoja wow, do mësoj shumë gjëra nga ty, duke qenë kisha pritshmëri. Kisha pritshmëri, po patjetër. Edhe më doli gjithë një person tjetër, thash, edhe madje ja kam thënë, prisja shumë nga ty, po dole ndryshe, komplet ndryshe. Po banori që është vërtet ashtu, ndjes, është vërtet Egla ashtu mendon apo është? Unë mendoj që Egla jashtë nuk është ashtu. Sepse nuk mund të jetë aq negative, aq ekspresive. Nuk e besoj, jo, nuk mund të jetë Robi kaq të keq. Robi aq liksi dhe aq mlef tani vërtet. Qe. I bie që edhe me ofendimet patjetër që ka kaluar një ditë. Do e kishim marrë vesh thua, nëse do ishte vërtet. Nuk ka se si ta marr vesh, unë jetoj jashtë, por gjithsesi. Jo, edhe ne, ajo nuk ka reputacionin e një njeriu. Është pak asociale dhe nuk keni se si ta njihni. Patjetër, kjo ishte mundësia e saj për të qenë me shumë njerëz në të njëjtën kohë që i ka studiuar. Po gjithsesi ajo është personi që më ka shkruar. Kurse personi që më ka lënë pa fjalë është Fationi. Fationi për mirë, po. Për mirë, një mik besnik, një shumë mesedër me karakter të fortë, pozitiv. Po, patjetër Fationi më ka lënë një shije të mirë. Kudos po. për Fationin. Okay. Tani brenda lojës së Big Brother keni patur edhe sfida të ndryshme. Në njërin prej tyre je shprehur pak edhe për të dashurin tënd ose Trimin, që shumë e kesh kuptuar se jo, kush mund tjetë. Të jetë. Trimin në sensin që është si karakter Trim, se mos ta kuptosh ke kuptohet kjo gjë. Se quhet Trim, po. Jo, nuk e ka emrin Trim, po gjithsesi ashtu si filloi, ashtu sa po dola nga shtëpia mbaroi. Oh. Do të thënë kur kam dalur, as nuk e kam takuar thjesht me një telefonatë kemi mbyllur. Çfarë? Nuk i pëlqeu. Nuk, jo që nuk i pëlqeu. Unë nuk ndjehem, nuk ndjehem, dua të ri vetëm. Un jam pak tip kështu, si ta them, i çuditshëm, edhe jam mirë kështu dhe. Po mirë kuptova, mirë kuptova, po. Po mirë kuptova. Pra ishte zgjedhja jote. Është zgjedhja ime, po të ri vetëm. Ashtu na deri sot të ke thyer një zemër. Ose di, duhet me po gjithsesi jo, nuk e ka emrin Trim, ka emër tjetër, po nuk ka qenë as i dashuri, thjesht ka qenë një njohje para se unë të fusja në shtëpinë e Bigut. Një pëlqim. Një pëlqim, dola dhe nuk kam as do të thënë nuk i kam ato flutrat, nëse ti kisha do vazhdoje, po jo, nuk i kam ato flutrat që kshu vendosa të shkruaj. Se funksionon me ty do të thotë që oj ke ose ke. Oj kam ose kam, po nuk bëj dot sikur, nuk jo absolutisht, po mund të dal dot nga karakteri im, nga gjërat që ndjej. Jemi njerëz që jetojmë me emocione, me nuk çfarë duhet të ketë një burr që një busqeshje të bukur. Një busqeshje ka sa të duash. Një busqeshje të bukur dhe aman atë të jetë një karakter i fortë patjetër. Të jetë një burr i vërtet. Edhe ti i gjatë, se Rika është goxha i gjatë. Po. Taka, edhe në taka pastaj bëhet super. Se jam dashur shumë gjatë, jo po. Ani, na trego pak për di që do të ishte një film shumë shpejt, po? Po, un faktikisht para se të fusja në shtëpinë më të famshme, kam xhiruar një film këtu në Tiranë dhe do nuk e di ende kur do dali, quhet Fall. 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 Si me shti fall. Po, okay. Është fall. Po. Edhe ta shpresoj që publiku shqiptar ta mirpresi dhe të dalë ashtu si thuash projekti rallës. Se di që e kemë shumë ti ke studiuar në parë. Un kam bërë 3 vjet akademi në Rom dhe në Milano. Po, kam bërë shumë dëshirë. Po, pastaj kam bërë teatr atje, po si film është i pari. Po do të shpresoj të vazhdoj më tutje. Rike, do të thotë kjo që do të qëndrosh në Shqipëri? Në Shqipëri për të jetuar gjatë, jo, por mund të bëj vajtje ardhje për projekte të ndryshme. Vetëm për punë. Vetëm për punë, po. Interesante, shumë mirë. Nuk e le dot Itali sepse unë atje kam familje, unë s'kam asnjëri këtu dhe nuk rri dot pa familje. Unë jam shumë e lidhur me familjen time. Mm-hmm. Për t'ju rikthyer pak lojës, meqense planet e tua i morën vesh. Çifti që komentohet më së shumti për momentin është Romeo dhe Heidi. Ti ke qenë aty brenda dhe i ke parë nga afër. Çifti vetëm që ka mbetur tani se. Është çifti vetëm, po. Si do të duket marrëdhënia e tyre? Sa reale, sepse në prime shohim që ka debate. Po gjysma janë ndarë, e publikut mendojnë që ata nuk janë vërtet, po thjesht e bëjnë për lojë. Gjysma mendojnë që ajo është dashuri, ti ç'mendon?
O, mendoj që është dashuri, dhe më thënë, jo, dashuria që e madhe, po është një këshu, i kanë ato flutrat në stomak, si të njënë. Mirë se kriterët janë të ditër indi, dhe që të të bërë. I kanë, po nuk është ajo dashuri e madhe, ma, jo. Por duen pa tjetër, janë duke nga shikimi, nga vipërët. Por e unë duen me macen, duen është për të dashur. Është tjetër loj, është tjetër loj. Atë se ti do i pysni kur të dalin ata, të dashion. Mendojnë që si qift ata të dy do arri në finale? Romeo dhe Heidi? Po Romeo pa tjetër që do jetë në finale. Heidi nuk e kam parë kur si finaliste, as si lojtare e fortë si që bëjnë. Unë thjesht e kam parë si e dashura e Romeos, kaq. Mm-hmm. Ajo vetë nuk ka asnjë karakteristikë si lojtare, nuk... Si që shikoj unë lojën, jo. Unë e shoh si dashur e Romeos që buzqesh. Dhe në një far forme e ka shfrytzuar pra. Po mendojmë që përçuar më lart. Këtë kjo edhe strategjia. Jo, nuk mendoj që e ka shfrytzuar absolutisht, jo. Por kaq e shoh unë e dashur e Romeos që buzqesh dhe e don edhe për këllël, kaq. Nuk shoh ndaj strategji ose ndaj lojtare të fortë siç përflitet jashtë, më vjen keq, këtë mendoj, ja kam thënë asaj. Ka një gjë që perspektiva jote, juaja duhet të me gjithë banorëve që jeni brenda, nga ajo çfarë shikon gjithë publiku në përfshirë së jashtëm, janë krejtë ndryshme. Domethënë e parë nga brenda mendoj që është një perspektivë unike, pavarësisht që ne mund të përfitojmë, është tjetër gjë nga ajo që shohim. Dhe ajo më e vërteta. Absolutisht. Nga jashtë. Dhe duke qenë që ti ke qenë atje dhe ke jetuar gjithë ato ditë që nga fillimi, kush mendon se e fiton këtë Big Brother dhe pse? Atëre me zemër unë doja që ta fitonte shoqja ime Rozalati, patjetër edhe pa dyshim. Por mendoj që më ka dhënë shumë ajo Yldeta. Sado që unë kohët e fundit po i thoja mendimet e mia, ku gabonte, si qyshte, ku distancova. Por po, Yldeta është aty tërkohës 24 orë në lojë. E do më fort nga gjithë. E do më fort nga gjithë dhe ka potencialin. S'kemi që tani nuk e më hojmë dot, Yldeta është... Me këdo jetë përballja fundit e Julit? Po mund tjetë me Romeo në basa. Dy çuna. Dy gjelat unë kam quajtur në shtëpi. Edhe pse në fillim u pretendua që ky është Big Brother i gocave dhe me, një femër mund të ishte fituese. Po ku të lënë Deda s'len. Jo, sepse ishte Donaldi dhe Iliri, pastaj ishte Luizi dhe Kristi, kështu që çuna kanë qenë përgjithsisht. Edhe një dyshë po mendojmë atë fundin e natës. Po mendoj që me karaktere kët vit femra kanë qenë shumë të forta, shumë karaktere të forta. Dhe me lojën që kanë bërë aty brenda. Domethënë femrat shumë të forta kët vit, po ja që kështu rrjedhën. Nga fundi pastaj nuk lën Deda. Rike kemi edhe një përballje. Edhe që vajzat kanë dëmtuar disi njëra tjetrën, mendoj. Sa të gocat kanë pasur. Nuk e kemi, nuk e kemi. Unë edhe Roza dhe disa të tjera kemi kërkuar të mbështetemi me njëra tjetrën, por nuk e arritëm. Kemi edhe një përballje këtë të shtun mes Liamit edhe Lidit. Kush duhet ta lësh shtëpinë sipas teje? Po, për të dy është njësoj, sepse në sensi Lidi ka hyrë nga së fundi, Liami, duke qenë ish lojtari vjetër, u mendoj që do jepte shumë më shumë, po nuk është e ka dhënë kush e di se çfarë, pavarësisht se un kam simpati për Liamin, që kështu nëse del Lidi ose del Liami nuk i ndryshon asgjë sa shtëpia. Është qartë, dhe un jam tërësisht dakord me ty. Më vjen keq të them këtë deklaratë.